Mirë, ku jemi sërish së bashku tani këtu në Dita jonë në ekranin e A24 për takuar një autor. Ai është nga Belgjika, është një nga autorët flamand që është vlerësuar shumë edhe për librin e tij të parë që quhet Kam shumë për të thënë, Aulona e mban në duar tani dhe është në duart e lexuesit shqiptar nga botimet Pegi. Kristof Van Gerruej është emri i tij dhe do ta takojmë tani përmes kësaj lidhje Skype nga Belgjika. Christophe, good morning. It's good to have you on the show. Good morning. Okay. Can you tell us more about this book? What is all about? Pra, për çfarë flet libri? The book is actually, it's a novel, but it's at the same time also a letter written by a man to his former lover. Ky është libri i cili është edhe roman, po edhe njëkohësisht një letër i cili është i shkruar nga një djalë për të dashurën e tij të mëparshme. Yes. And so the effect is that as a reader, you are, of course, the reader of a book, but you're also the reader of a letter, a very personal letter. So that creates a specific tension, I think. Ndaj si lexuesi i një libri, por njëkohësisht lexuesi i një letre shumë personale, ndaj kjo edhe krijon një farë tensioni. So is this ajo çfarë kemi bërë re te ky libër, po e bëj pyetjen fillimisht në shqip, është që është një marrëdhënie që unë ngjan shumë çifteve. Këto janë gjëra që ndodhin në epokën e sotme. Dhe duhet ta pyes se sa ai ka marrë shkas pra nga dashuritë e moderne, nëse mund të quajmë kështu. So how much of this story is about modern love is what I'm trying to ask, because things seem complicated. They seem daily, ordinary things, but you get into them and they become something. Tell us about these tensions of modern love you're trying to explore. Yes, well, one of the problems of the couple is that they don't know where to live, so that they keep on moving to different places, and they also stay in places where people who are on holiday. Ata ky çift shkon vazhdimisht në apartamentet e miqve të tyre të ndryshëm që janë me pushime për të mbajtur macet apo për të mbajtur peshqit, dhe është interesante se ata nuk gjejnë, nuk kanë asnjë shtëpinë e tyre, por lëvizin vërdall. Yes. And then at one of those places there's a cat, so they are actually looking after the cat of friends who are on holiday, and then well, the cat gets fleas, and that is one of the more dramatic but also more comic events in the book. Yeah, it almost seems like that really happened, to be honest with you. But ka një mace miqtë e tyre në njërin nga këto shtëpi dhe mace qëllon që ka zënë pleshta. Dhe gjithë shtëpia është e mbushur me pleshta. Të gjithë apartamentin e kanë me pleshta, dhe kjo është një nga situatat dramatike, nëse mund ta përkufizojmë kështu, që çifti kalon, edhe më komike në të njëjtën kohë. Okay. This is a book about communication between two people that should share their lives together. They can be American, they can be Albanian, isn't it? Pra mund të jenë shqiptar, mund të jenë amerikan, është komunikimi me dy njerëzve që duan dhe që në fakt duhet të ndajnë jetën me njëri tjetrin, dhe që mund të jenë shumë mirë kushdo qoftë apo jo. So, yes, it's true. There is something, of course, something specific, but also something very universal in the sense that it is a conversation between two people, but of course the conversation takes place mostly in the head of the man who is in a way still fantasizing about his former lover. Yes. Sigurisht që është një histori universale që mund të flasë çifteve në gjithë botën, dhe kjo është edhe një bisedë midis këtij çifti e cila ndodh më së shumti në kokën e këtij djaloshi, pra që është duke fantazuar për ish të dashurën e vet. So it looks like he hasn't moved on. And to be honest with you, this is a thing that we've noticed happens to men a lot after relationships for a while. So a lot of guys can identify with this book. Personally, I find myself in some of those stories. But do të them që ka shumë djemë cilët mbas një dashurie, ca kohë pastaj si thua lëpin plagët e kësaj. Po do të them, how personal is this book, Christophe? Sa personal është ai? It was quite personal, but it's also, I wrote it almost, I think almost 10 years ago now. So it is, my situation is very different, but at the time it's true, there is this situation of feeling
abandoned, and of nevertheless trying to keep in contact with a former lover. That is certainly something, yes, that has happened to me as well, yes. Kjo është diçka që do të vjen edhe Kristof është dakord, kanë kaluar 10 vjet dhe situata ime është ndryshe tani, thot ai, por që në atë kohë ishte një situatë ku I referohesha edhe ndodhive të mia personale. So how was the book received? I know that you as a debutante, you won a prize and then a European prize on top of that in 2016. So that's pretty darn good for a first book, I should say. Were you surprised by this? Libri pati një pritje shumë të mirë, ka fituar 2 çmime dhe ky ishte libri I parë, ndaj e pyes, a ishte ai surprizuar nga suksesi? Yes, well, what was surprising is that it took quite a long time. So, well, like I said, I wrote the book 10 years ago, but in a way I am still talking about it now. And I published 2 more novels since this first book, but actually the first book was still the most successful. So it's the one that is still a subject that has also been translated in, I think, 8 languages now. So it's true, it was the first, it was the biggest success of the 3 novels. Kështu që është përkthyer në gjuhë të ndryshme tani dhe në fakt nga 3 novelat që unë kam shkruar deri tani, kjo e para ka qenë dhe më e suksesshme për mua. Surprizë sot ai është fakti që nuk u vurej që në fillim, por kaloi një farë kohe para se libri të vinte në vëmendjen e lexuesve dhe të jurive që e vlerësuan. Can you tell us more about yourself? Pra mund ta tregoni diçka më shumë për veten tuaj? Well, like I said, I wrote 3 novels, but I'm actually educated as an architect. So I did not study literature. I'm not a real architect either. I teach history of architecture. So I combine a lot of things. Unë jam arkitekt, thot ai, po jo një arkitekt I vërtet, se jam në fakt mësues I arkitekturës. Nuk jam I stërvitur, nuk jam I trajnuar ose I arsimuar për letërsi, por kam shkruar ndërkohë 3 romane dhe kjo është diçka që më pëlqen edhe diçka rreth me. So Kristof, another thing I wanted to ask you is when you received these prizes for the book and when you also saw it translated into other languages, what do you think that made it so successful? What was it about the book that maybe escaped you when you wrote it, but that really, I mean, what did people say? Why did they enjoy it so much? What was the feedback that you got? Pra çfarë kanë thënë njerëzit që kanë pëlqyer këtë libër? Çfarë kanë pëlqyer ata rreth tij? I think it's this intimacy. So the fact that as a reader you have the impression you are witnessing something extremely private and personal. Well, this is of course an illusion and an effect, but I think the book succeeded in creating this idea that what you are reading is actually secret and private. Që një farë intimiteti që u vendos në këtë libër, sepse kur ti e lexon atë ti futesh pra brenda një historie që tingëllon shumë private, shumë intime dhe ti je brenda saj, e ndoshta kjo ka qenë edhe çelësi I suksesit për romanin, kam shumë për të thënë. Have you ever thought of making a movie on this book? Keni menduar ndonjëherë të bëni një film mbi këtë libër? I think so. That would be a great idea, but at the same time, it's do të ishte ide e mirë. It's really a letter, so it's really a written document. Një letër, është një dokument I shkruar. So it might be difficult to turn into a movie. Dhe mund të jetë edhe vështirë për të kthyer në një film. Mirë, do të ishte keq sepse libra që pëlqejnë sidomos historitë e dashurisë pastaj janë gjithmonë ngacmuese për Yeah, but love stories they always work. So it might be the key to get to a lot of people. We like the book. Thank you for your time this morning. We are suggesting it to our viewers as a summer read, and it would be nice. It's an easy read and it's also very enjoyable. So thank you, Kristof. Thank you for being with us. Thank you. Bye.